fundjava na pretë për para, kështu që ju e dini se tani më ne kemi një mikesh shumë të shtrejnë të këti programi, që kur vjen puna për turizmi, vetëm atë mund të trasim për të na iluminuar kështu mi destinacionit ku ne mund të shkojmë. Kështu që mirë mëngjesi, dashur Tatjana. Mirë mëngjesi. Është kënaqësi gjithmonë të të kemi në fakt. Ti me këtë pozitivitetin që na sjell gjithmonë këtu në programin ton. Faleminderit. Edhe unë kaq kënaqësi jam këtu. Faleminderit. Po kishim Tatjana pak më përpara për ngjyrën e flokëve që do të thënë, e ke njësi herën e kaluar, po thjesht tani ke luajën çikë rënjë, shumë lezetshëm. E po bëni mohabet e goca ashtu. Po nga arritë dua të di këtë pozitivitetin e shkëlqimin në sy. Juve keni si komb apo je ti që je kështu njeriu? Nuk e di, ndoshta edhe në një herë thot, mos shikoni dhe gocave, në sy gocave të Ukrajinës e Rusa, në një herë thot, edhe këshu një herë. Se të marri në qafë, nuk e di. Dhe që, për të qënë e sinqert, po ndajmë një eksperiencë këtu, unë kur isha kemi zglobi, një nga vajzat e preferuar për mua ishte dhe Ukrajina. Ja ta mamë kështu si të bjonde, me sy të boqeli dhe me një të qeshur e zëllitë, ta interesant, shumë të bukra. Në kanë, janë së ngrohemi në fundjavë, Tatjana, se mora vesh që do bëka bukur të kjo fundjavë. Them të drejt, edhe gjithë të tore kam bajtër koha shumë bukur. Për Shqipëri është për mua klimat shumë mrekullueshëm. Edhe pak të nuk ishe para një javë, ishe në fundjavë në Durrës, njerëzit e koma po lajet për bëhet plash. Dhe unë mendoj një në destinacionet e më të preferuar, edhe që është shumë afër në Tirane, ko është më te për qëndron njerëzit shqiptar, është fundjavë në Durrës për të kaluar, është ka gëgja hotelet e ka që akoma janë të hapër, funksionon për të kryuar një drek dark me fruta deti, me peshku, për të qëndruar, për të papër, për të relaksuar, po, me pamja në det që është të shi komplet qëtësi, tamam, për mua është... Tamam është për të shijuar kjo periu me Durrës. Tamam, për të shijuar deti, po. Shumë e vërtet, atë po mendoja në fakt, sepse Durrësi është edhe një destinacion që nuk është i largër për të shkuar, kështu që të gjitha ata që ndoshta mbarojnë punën edhe pak më vonë, ose që për fat të keq duhet të punojnë edhe të shtunën, më njëherë pas punës mund të nisen në Durrës. 40 minuta, edhe mund të shkosh fare thjesht të bësh një pushim të shpejt. Kjo është një zgjidhje shpejt, ndoshta për ata që nuk kanë shumë ko. Po për ata të tjerët që ndoshta më shumë e kanë të lirë. Unë mendoj që është edhe një në destinacionet e tjera që mund të krijohet shumë të mirë fundjavë, është destinacion e Korçës që mund të përfshihet me një pushim në Pogradec të liqin e Oher, ku është Shemishti, ose për ata kush ka qef, për shembull Mali, mund shkon në Korçë te pjesa e Dardhës ose Voskopojës, për të ndryshuar, për të kombinuar dhe liqeni dhe pushim në malë dhe për të krijuar, për të shijuar guzhinën shumë të mira që ka në Korçë, plus ka edhe në qytet, janë shumë vendet ku mund të vizitohet, kështu që. Ti vetë shkon shpesh në Korçë? Nuk mund të them shpesh, për së në duhet pak se kohë, po në njëherë kemi shumë qef për të krijuar një fundjavë dhe me gocat e kënaqet shumë. Kuj për Krishtlindjet, Tatjana? Krishtlindjet, them të drejtë, bëjmë më te për o në Tiranë, ose në pjesa Durrës, e për është që unë kam edhe dëti lindje për Krishtlindje, kështu që e jemi, po. Dhe normalisht në i krejnë... E festonit të gjitha të bashkë. Ishtë gjetarti, do me thëmë? Jo, Britsjap. Britsjap, po. Britsjapi e kapë fundin e dhjetorit. Jo, unë po mendoja, Korça është një destinacioni mirë për të shkuar në këtë periud ku temperaturët ndoshta ka në rënë pak, është duhet marri masa, të vishemi pak më trash në momentin që nisemi sa zjatë rruga paka shumë nga Tirana në Korç. Paka shumë, për rësiv që është të shimë shumë shpejt në premjet të tunelit e Elbasane, a që deri në Korç mund bëhet maksimumi një orë, dy është. Dy orë, po, është me ndales për një kafe, rrugës, kështu që. Po, se janë shkurtuar distancat, interesant. Unë me dhe, para shumë vitesh, kur unë në visha rëba banjot që në darkë, se të nesë me ndekja në plajsh, durës e ka qenë largë, do me së nuk e, i bini nga ndroqin e, a kutin se që ka qenë një... Rrugë e keqë. Rrugë e keqë, ishte largë, që është një qënë 5, nëse ka trafik. Dhe gjithë shqiptarë që është një gjithë qënë 5 për tikë, se ka trafik dhe bëjë trafik, pasaj qënë 5. Shme fort. Mirë, shumë mirë. Jo, po mendoja, a mund të bëhet në formën e një turi pjesa e Korçës, apo nuk mund të vizitohet brenda një fundjave disa destinacione në atë zonë? Jo, për shembull, mund të bëhet nisje, mund të bëhet edhe në premten në darkë, mund të bëhet nisje, që ndrohet i fjetje në Pogradecin. Po, të fjetë një natë në Pogradec?
mëngjes te pjesa Pogradeci, po shosh pak te pjesa Ohrit të Shemisht, edhe pastaj nisesh për Korçë. Po, sepse në fakt ka destinacion shumë të bukur edhe Pogradeci, liçeni i Ohrit është fantastik, ashtu sikurse edhe të Shemishti, se që janë dhe ca lokale, ca vende shumë të lezetshme që shijon. Mbi të gjitha ata që kanë dëshirë të kenë edhe të krijojnë një kontakt me natyrën, në Pogradeci është vendi i ideal. Një drek me një pesht të freskët, dhe pastaj dhe ashtë një dark në mazdite me kërnacka të Korçës. E Korçës. Kështu që merë një makinën pastaj drejt nga Pogradeci, nisur një drejt Korçës. Unë në fakt nuk kam qëndo njëherë në Voskopoj, po do kisha shumë kuriozitet të shkoj, asë në dardhë nuk kam qëndo, nuk e dinë se është periudha e përshtatshme për të vizituar këto dy vende tani. Se jo, shumë më bukur, normalisht akoma nuk e ka borë, po është një bukuri të vjeshtës, pyllët janë shumë të bukur të vjeshtës. Për mendimi ime është goxha. Si pas preferences të ndë më bukur Voskopoja apo Dardha? Të dyja është bukur. Ti ku do, nëse do vendosje për vetëm një destinacion? Nësëm të drejtë mua më të e për pëlqenë me Voskopoja. Voskopoja më shumë. Ka shumë vendet të mira, të bukura, kështu si në Shpidruri aty për të krijuar të mamë. Kemi duke folur për destinacionet e fundjavës, kemi qef që t'ju japim disa nga alternativat që ne i mendojmë si korekte dhe si konkrete për të përzjedhur për këtë fundjavë, dhe destinacionet e cilat nuk janë fort largë kryeqytetit tonë. Kemi preferuar që të ndalim vëmendjen tonë në fakt ke Shqipëria, sepse vendet që kemi neve janë fantastike dhe mund të shijojmë vetëm duke u thtuar shumë pranë me makinë. Për shembull, ashtu sikur se po diskutonin pak më parë me Tatianën, Korça është shumë afër, një destinacion tek i cili mund të shkohet për 2 orë shumë pak, ndoshta edhe me ndonjë pushim brenda apo Durrësi, padyshim që është bërë kështu si pjesë e Tiranës tani në kuptimin që jemi shumë afër me distancat. Patjetër, por jo vetëm Korça apo Durrësi apo Pogradeci, që në fakt është vendi im, do të dua shumë, po edhe është qejf të shkosh, domosdoshmë në fundjavë, dhe tani që është koha e lezetshme, akoma nuk është shkruaj ftohtë i tmerrshëm. Po ka edhe Veriu, vende shumë të bukura që her pas here njerëzit i harojnë çik, se janë fokusuar te jugu më shumë shqiptarët. Thonë dua det, dua, ku diun, kjo dëshira e madhe për të ngrënë gjëra deti etj etj. Po te Veriu fakt është shumë i bukur, edhe nuk di ta kenë çfarë mund bëjmë nga Veriu këtë fundjavë. Në Veriu unë mendoj që është destinacioni shumë të mirë, është destinacioni Shkodrës. Kush e ka qef më tepër kulturor mund qëndron edhe pjesa e Shkodrës për të vizituar qyteti, ka bota një shumë bukur. Për ata kush e ka qef për të kombinuar me pjesa maleve, mund të shkohet te pjesa e Trazmës, aty edhe aty janë një mrekulli të maleve. Edhe për Trazmën shumë është diskutuar, në fakt se mos këto vitet e fundit ka marrë një vëmendje të veçantë, po pse çka ka kaq të bukur ky vend? Ka natyra shumë të bukur, në fakt Shqipëria ka goxha pluset që destinacione shumë të shkurt a njëmi tjetëri edhe ti mund kombinosh dhe mali, dhe liqeni, dhe deti, kjo është një plus shumë e malë. Në razëm ka natyrë të bukur? Po, ka natyrë shumë të bukur, ka e pyllë, malë, normalisht për puna these që është mas Trazmës, normalisht ndimir në njëherë qik vështirë për të shku, po prapë se prapë aty është shumë bukur edhe unë mendoj që në vazhdim dhe për pjesët dimrore, për pushim dimrore në Shqipëri, të pjesë Alpeve Shqiptare që mund të them ne, është të pjesë ndaj Trazmës, ndaj mas Shkodrës. Gjithmonë një opcion është edhe Shiroka, apo jo? Po tjetër, me atë më kombinuar me liçeni për të krijuar peshku liçeni Shkodrës, që është pa tjetër vetëm aty mund që shio e shkrapi. Shiroku ka shumë... Krapi i famshëm i zonës të Shkodrës, absolutisht shumë i shishëm. Vetëm atje bëhet. Absolutisht. Shkodra në fakt është një opcion i mirë për gjitha ata që ashtu sikurse Tatiana tha kanë dëshirë që të edhe të kenë një vizit me pjesën kulturore dhe të lidhen pak edhe me artin edhe me kulturën e këti vëndit që absolutisht ka shumë për të ofruar edhe që ka të zhurmë në një qyteti shumë të bukur gjithsesi. Po për ata që ka nevoj të shlodhen edhe të relaxon, ne propozojmë Trazmën edhe Shirokën që po ashtu janë destinacione ku lidhja me natyrën është shumë e fuqishme dhe shumë e fort edhe mund të relaxohesh në 24 orëshin të në kam përshtypjen pa patur kështu ndërhyrje nga jashtë, pa patur ndërhyrje as me telefonet se ka vënde aty që s'ka pas as vale dhe as linja, apo jo? Jam pa tjetër. Jam kurios të di, Tatiana, në punën që ti bën, pa përmendur emra se s'është mirë, po vinë shumë të rinj, grupe të rinj, apo grupe që janë në një moshë pak më e thyer, që kanë qejf të shohin Shqipërinë? Jo, ne kemi dhe të rinj dhe të moshuar, nuk mund të them që konkretisht një lloj moshe. Ne jemi të miksuar. E qartë, nuk është të bën diferencinë në vëllë e moshën. Absolutisht. Isha kurios nga që kanë filluar kodë fundit shqiptarët, të zëmës e moshat e reja, kanë qeftë matë për të qënë turist
dhe qodhe në vendin e vetë. Në bitin dhe ne teme këtë fundjavë të dikëm në një qytetë të Shqipëri, se bëhet bukur. Kështë që vjerë mishë këtë që poshtohet i ta ditës, dhe shpresoj shumë që të shodhe të akoma më tepër, se dhe Shqipëria e bukur ka gjëra plot për të parë. Sigurisht me ca investime do ishte gjë e mirë, po më shumë sa investime, shërbimi ka dy shumë, edhe njerëzit mbi gjitha, do t'japë që më shumë dashuri, se në fund ditës jemi vlazën e në motra. Faleminderit shumë, ne presim gjithmonë për të na treguar destinacione të tjera edhe për të na dhënë kështu ndonjë sugjerim, se në fund të ditës fundjava është bërë për të relaksuar neve, thonë studimet që duhet të bëjmë dy pushime të gjata edhe të mira vjetore që zgjasin disa ditë, po është e rëndësishme që në çdo fundjavë ne të rikuperojmë energjitë e humbura për gjatë javës. Se jeta këtu në Shqipëri është plot me hallë, plot me dinamizëm edhe plot me kaos hera herës. Janë edhe për pak do filloj të festat të nëntorit. Them të rritë, unë vjetë ka qenë shumë të ngëbitur si ka mundësi për festat nëntore gjithë shqiptarët e ka shkuar jashtë. Kjo është për mua është një jo normale që quaj unë, por si është festa është dita pavarësisë Shqipërisë. Festojmë Malezi. Duhet të bëjmë më shumë nacionalisht, më shumë patriotik. Ndërsa po jashtë. Ndërsa ne bëjmë të kundërt. Që besoj që këtë vit do ndryshohet pak, edhe ne jemi më tepër promovojmë turizmin e Shqipërisë. Të shohim në fakt ne do të kemi prapë në fund të nëntorit tamam në atë periudhë për të diskutuar edhe në lidhje me këtë çështje. Faleminderit edhe pas një ditë të mbar. Edhe juve. Edhe një muaj të mbar se sot është nëntor. Edhe një vit të mbar, një jetë të mbar. Do bëjmë prapë gjithsesi.